Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ky është Ditari informativ i orës 19 në të cilin do të ndiqni. Maggioranca miraton planin hetimor për shkarkimin e Metës. Reagon kreu i shtetit, propaganda anti-president nuk e zgjidh krizën, thot Meta. Komisioni e Ekonomisë ka rrëzuar 4 ligjet që Meta i ktheu për rishqyrtim në kuvend. Të tjerë kryebashkiak socialist pritet që të bie në rrjetën e dekriminalizimit, në të cilën opozita po punon prej disa javësh. Nënkryetari demokrat Edmond Spaho paralajmëron rifillimin e protestave. Gjykata e Tiranës pushon hetimin ndaj Emiliano Shullazit për akuzën e pastrimit të parave lidhur me rastin e ish hotel Volgës në Durrës. Hetimi është pushuar edhe për biznesmenin Ylvi Beqa dhe për 3 gjyqtarët e Durrësit, pasi nuk janë provuar akuzat. Për këto zhvillime, ne do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë në studio dy kolegët Elona Gjylmi dhe Armand Bajrami, të cilët do na sjellin informacione të detajuara mbi zhvillimet politike dhe ato të aktualitetit të ditës së sotme. Viktima dhe shkatërrime katastrofike nga uragani Doria në Bahamas, autoritetet paralajmërojnë se stuhia do të vijojë të mbetet ekstremisht e rrezikshme edhe në ditët në vazhdim. Rastet e tumoreve po te i kalojnë sëmundjet e zemrës si shkaktari kryesor i vdekjeve në botë, sipas një studimi të ri. Në vendet me të ardhura të larta, kanceri po vret 2 fish më tepër njerëz te popullsia e moshës së mesme. I rikthyer si protagonist në kombëtare, Odise Roshi ëndërron një rezultat pozitiv në Francë, ndërsa për Klaus Gjasulën, grumbullimi me fanelën kuqezi është një ëndër që realizohet pas aktivizimit në Bundesligën gjermane. Edhe njëherë mirëmbrëma të gjithëve, vijojmë me njëherë me informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion. Presidenti Meta do të thirret që të dëshmojë javën e ardhshme mbi akuzat që janë ngritur ndaj tij dhe për të cilat është kërkuar edhe shkarkimi nga detyra. Në mbledhjen e sotme të komisionit të posaçëm, opozita ka kërkuar shtyrje të hetimit deri në ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe që të pritet opinioni final i Komisionit të Venecias. Kjo kërkesë ka gjetur sa kaq dakordsinë e maggjorancës, ndërkohë pas mbledhjes ka ardhur edhe reagimi i Metës, i cili këtë aksion e ka vlerësuar si një propagandë anti-presidencë. Presidenti i Republikës do të vazhdojë të qëndrojë i pashqetësuar në zyrën e tij deri në opinionin final të Komisionit Venecias. Ekspertët e këtij komisioni do të vinë në Tiranë në datat 9 deri në 11 shtator për të takuar palët dhe mbledhur fakte para se të nxjerrin opinionin e tyre final, nëse kreu i shtetit ka zbatuar ligjin apo e ka shkelur atë. Nëse opinioni final vjen përtej datës 9 tetor, komisioni drejtuar nga Ulsimania për shkarkimin e presidentit do të shtyja fatin e veprimit të tij. Do t'jetë po ky komision, nderuar hetimor, që do t'i drejtohet Kuvendit të Shqipërisë për të marrë zgjatje të afatit deri në mbritjen e opinionit përfundimtar të Komisionit Venecias. Garancia e manjës erdhi pas kërkesës së opozitës për të shtyrë punën e komisionit dhe pezulluar hetimin deri në ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe e përgjigjen finale të Venecias. Institucioni i gjykatës kushtetuese të formohet dhe Komisioni i Venecias sjell edhe opinionin paraprak, po dhe opinionin final, të marrim kohën e duhur që të jetë një vendim jo vetëm politik. Fillim javën e ardhshme presidenti do të thirret për të dëshmuar, ndërsa deputetët do të shqyrtojnë dokumentacionin e mbërritur nga institucionet që u morën me 30 qershorin. Por ndërsa disa prej deputetëve miratonin planin për hetimin e tij që çon drejt shkarkimit dhe disa të tjerë rrëzonin dekretet e tij për kthim ligjesh, presidenti i Republikës reagoi nëpërmjet rrjeteve sociale duke i quajtur propagandë antipresident. Propaganda antipresident nuk ndihmon sundimin e ligjit që është kusht për çeljen e negociatave në 18 tetor nga Bashkimi Evropian për vendin ton. Spostimi i vëmendjes për momentin nga detyrimi për respektimin e dekretit në fuqi të 13 tetorit për zgjedhje gjithëpërfshirëse vendore nuk ndihmon për zgjidhjen e krizës, por ndihmon për shkallëzimin e saj. Zgjedhjet janë e vetmja zgjidhje.
Dhe kolegin Elona Gjylmi, ne kemi në komunikim të drejt për të tjera detaje. Atëherë Elona ura dakord në komision për pritjen e opinionit final të Komisionit të Venecias. Kur do të mbahet mbledhja për shqyrtimin e kësaj çështjeje nga ana e komisionit? Është në datat 10 dhe 11 tetor, pra përtej përfundimit të afatit mandatit të komisionit të posaçëm për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, çka bën të mendohet se do të kemi një shtyrje të këtij mandati, por nuk përjashtohet mundësia që variantin paraprak të asaj çfarë Venecia sugjeron deputetët ta marrin para se të kalohet pikërisht në votimin në sesionin plenar në Venecia. Ajo që duhet tekstuar është që pas takimeve në datat 9 deri në 11 shtator do të dalin me një raport paraprak ekspertët të faktmbledhjes së Komisionit Venecias dhe opinionin final mund ta kemi të miratuar, siç e thash, pikërisht në sesionin plenar të tetorit, por gjithashtu nuk përjashtohet mundësia që për shkak të mosdakordësive me palët të shtyhet për në sesionin e dhjetorit. Gjithçka mbetet e hapur për aq kohë sa në politikën shqiptare gjithçka ndryshon në minutën e fundit. Mirë, të falenderoj, ne kishim në komunikim të drejt për drejt Elona Gjylmin. Sa kaq në punimet e sotme të Komisionit Kuvendor të Ekonomisë, majoranca ka rrëzuar me votat e saj 4 dekrete të presidentit për rishqyrtim ligjesh, mes tyre edhe ndryshimet në ligjin e PPP-ve dhe 2 kontrata rrugësh. Seanca është shoqëruar me debate mes anëtarëve të opozitës dhe majorancës, ndërsa këta të fundit e quajnë si politik qëndrimin e presidentit. Është kundër dekreti presidentit bie në komision. Komisioni i Ekonomisë ka rrëzuar me votat e majorancës 4 dekretet e presidentit për rishqyrtimin e ligjeve, ndërton ndryshimet në ligjin për PPP-t dhe 2 kontratat koncesionare për rrugën Milot Balldren dhe atë Orikum Dukat. Mbledhja ka nisur me debat midis kryetarit të komisionit Arben Ahmetaj dhe deputetit Alban Zeneli. Juve jeni antari i këtij komisioni? Jo, qytetari thjesht, qytetar Alban, ose ulu, ose si qytetar, ose në këmbë nuk flitet. Zoti deputet, ulu tash të lutem tani, ulu në tryez, edhe ngre çështje sa të duash. Atëherë unë e mbyll komisionin, nëse po patjetër. Më falni, komisioni mbyllet deri kur vendoset rregull. Me vijimin e seancës, ministra e Financave Anila Denaj ka dhënë arsyet mbi shtyrjen e datës së hyrjes në fuqi të efekteve të këtij ligji për në 1 tetor 2019. Qeveria ka ndërmend që edhe në këtë periudhë deri në tetor të 2019 të kaloj disa koncesione, sepse i kanë mbetur me rak disa oligarkë. Ne kemi shprehur që në komision për shqyrtuar ky projekt ligj për një kohë të caktuar për të përcaktuar kuadrin rregullator pas hyjes në fuqi të ligjit. Dhe kjo kohë është domosdoshme. A parashikoni apo keni mundësi të na thoni nëse deri në 1 tetor 2019 a ka kërkesa të reja të oferta të pakërkuara? Në lidhje me dijenin si ministra apo si ministrin raport me projekte të tjera, jo, nuk ka. Sipas deputetit socialist Ervin Bushati, qëndrimi i presidentit ndaj kontratave PPP është i motivuar politikisht dhe hyn në kompetencat e qeverisë, deklaratë kundër së cilës ka reaguar këshilltari i presidentit. Në të vërtetë qëndrimi i presidentit është politik në thelb dhe gjitha diskutimet apo dhe pyetjet që janë ringritur janë fakt ato të parashtruara, apo mendoj që u përgjigjen edhe kur i parashtroi opozita. Roli i kreut shtetit në këtë proces është kontrollues mbi mënyrën se si është formuar vullneti i qeverisë, që i ka propozuar kuvendit këtë formë, këtë kontratë koncesionare, në të cilën, sipas vlerësimit tonë, është gjetur në shkeljet procedurës. Me rrezimin e këtyre dekreteve, ato tashmë i kalojnë seancës plenare për shqyrtim. Ligji për koncesione të mira. Ndryshimet e reja në ligjin e PPP-ve që po shqyrtohen për herë të dytë në Komisionin e Ekonomisë pas kthimit nga presidenti nuk reflektojnë shqetësimet dhe rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare si Fondi Monetar Ndërkombëtar apo Banka Botërore. Eksperti i politikave buxhetore Panajot Soko shprehet se kostot e larta dhe të fsheta të këtyre kontratave përbëjnë rrezik për arkën e shtetit. Ndryshimet që qeveria propozon në ligjin e PPP-ve, i cili u kthye mbrapsht për shqyrtim nga presidenti, nuk i zbe risit që kontratat koncesionare kanë për buxhetin e shtetit.
Eksperti i politikave buxhetore Pano Soko argumenton se drafti i Ministrisë së Financave, që po diskutohet për herë të dytë në Komisionin Ekonomisë, nuk reflekton shqetësimet dhe rekomandimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe as institucioneve të tjera të huaja që kanë apeluar për kujdes. Tentativa ose më saktë forcia e qeverisë për të vazhduar me projekte të tilla tregon që nuk do t'i marrë parasysh rekomandimet e FMN-s dhe të Bankës Botërore. Të gjitha këto do të kenë pasoja më tej, më mbrapa në momentin kur këto kontratat vazhdojnë të jenë aktive apo të vazhdojnë të zhvillojnë akoma dhe më tej. Ekspertët dhe institucionet ndërkombëtare si Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore bashkohen në shqetësimin e kostove të larta dhe të fshehta që kontratat koncesionare të formës PPP kanë për buxhetin e shtetit. Kontratat PPP ka një problem sepse kostot e tyre janë zakonisht shumë të mëdha. Investimi eficient është forma tradicionale. Nëpërmjet borxhit publik, ti merr borxh, investo dhe ke normën e investimit dhe normën e le të themi kostoja e investimit është interesi i borxhit publik që ti ke marrë. Ke marrë me 3%, aq është kostoja e investimit që ti ke. Kaq e thjeshtë është. Deri në fund të vitit 2018, qeveria ka nënshkruar më shumë se 200 kontrata koncesionare, kryesisht për projekte infrastrukturore. Deri më tani impakti i tyre tek borxhi publik i vendit ende nuk është përllogaritur. Një delegacion i Departamentit Amerikan të Shtetit i kryesuar nga drejtori për Europën Qendrore dhe Jugore, David Kostelançik, ka nisur një vizitë në vendin tonë. Burime nga ambasada amerikane thanë se vizita në Tiranë është në kuadrin e vizitave rutinë në rajon. Zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit vjen në Shqipëri në kulmin e krizës politike, por nga të njëjtat burime bëhet me dije se Kostelançik nuk vjen me misionin e zgjidhjes së kësaj krize. Zyrtari amerikan do të takohet me drejtues të institucioneve vendase dhe me liderin e opozitës Lulzim Basha. Dua t'ju kujtoj se e dini shumë mirë që kjo reformë ka nevojë për një konsensus të gjerë. Si bashkëkryetare e këtij komisionit, mendoj se në rast të parë duhet ndryshojmë bashkëkryetarin në ato komision që të bëhet një lëvizje e duhur në mënyrë që ky komision të ketë kredibilitetin e duhur për të bërë një reformë sa më të mirë zgjedhore. Por kjo kërkesë e opozitës parlamentare si kusht për të vijuar punën në Komisionin për Reformën Zgjedhore duket se ka rënë në vesh të shurdhët tek socialistët. Kryetari i Kuvendit dhe njëkohësisht drejtuesi politik i rajonit të Jugut për socialistët Gramoz Ruçi nuk ka preferuar t'i përgjigjet pyetjes së A2 CNN nëse do t'i kërkonte bashkëkryetarit socialist në Komisionin e Reformës Zgjedhore Damian Gjiknurit dorëheqjen nga ai post. A do t'i kërkoni dorëheqjen thotë Gjiknurit nga Komisioni i Reformës? Këtë refuzim Ruçi e bëri pak para mbledhjes me strukturat e Partisë Socialiste dhe drejtuesit vendor të rajonit të Jugut, të zhvilluar në qytetin e Vlorës, ku ishte i pranishëm edhe vetë Damian Gjiknuri. Ndërkohë burimet e A2 CNN nga brenda mbledhjes kanë konfirmuar se në fokus të saj kanë qenë zgjedhjet në parti, proces që do të nisë në çdo qelisë të organizimit e deri në zgjedhjen e delegatëve por të përfunduar me procesin në janar të vitit të ardhshëm. Materiali që sapo ndoqëm kishte të bënte me kërkesën e opozitës parlamentare për shkarkimin e Damian Gjiknurit nga posti i bashkëkryetarit të Komisionit për Reformën Zgjedhore. Ne vijojmë të tjera materiale, janë të tjerë kryetar bashkisht socialist, të cilët pritet të bien në rrjetën e dekriminalizimit me të cilën opozita prej javësh po punon tashmë. Lajmi është bërë ditur nga nënkryetari demokrat Edmond Spaho gjatë një interviste për A2 CNN. Ai ka paralajmëruar gjithashtu dhe rikthimin e protestave. Demokratët nuk kanë ndërmend të ndalen me Valdrin Pjetrin dhe Agim Kajmakun. Në një intervistë për A2 CNN, nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho paralajmëron denoncimin e të tjerë kryebashkiakëve të majt që preken nga ligji i dekriminalizimit. Do të ketë edhe publikime të tjera, se nuk janë dy raste të vetme, të specifike, të rastësishme. Është sikur se thash, është një filozofi e rilindjes për të ardhur dhe për të qëndruar në pushtet. Pas 30 qershorit, denoncimet e të zgjedhurve vendor të dyshuar për rekorde kriminale mbajtën peshën kryesore të kauzës së opozitës, por shtatori risjell protestat. Edhe në javët dhe muajt e ardhshëm, ne do të vazhdojmë këtë
lëvizje, jemi të bindur që është një aksion i vështirë, por të vendosur që të çojmë deri në fund. Zgjidhja e krizës vijon të kalojë nga një qeveri tranzitore, pohojnë demokratët, por të cilën palët duhet të ulen më parë në dialog. SPA shpjegon se prania e Edi Ramës në tryezë nuk përbën pengesë. Jeni të gatshëm të uleni të negocioni me Edi Ramën? Ne nuk e zgjedhim kryetarin e Partisë Socialiste. Ai është Edi Rama, është përgjegjësia e strukturave të Partisë Socialiste ta zgjedhim. Dhe në një tavolinë të forcave politike sigurisht ai do të jetë si përfaqësues i Partisë Socialiste. Mosveprimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e bën SPA-un të mos ketë më shpresa për zhvillimin e zgjedhjeve të 13 tetorit. Problemi, gjithsesi, nuk është data. Ne kemi thënë që në çdo proces zgjedhor, kusht i pateluarueshëm që ne të marrim pjesë është garantimi i zgjedhjeve të lira të ndershme dhe një qeveri provizore. Në pritje të gjykimit në apelin e krimeve të rënda, Emiliano Shullazi ka shmangur një akuzë për pastrim parash lidhur me ish hotel Volgën në Durrës. Prokuroria ka pushuar hetimin edhe si për Shullazin, ashtu edhe për biznesmenin Ylvi Beqa, por edhe për 3 gjyqtarët e Durrësit të dyshuar këta për shpërdorim detyre. Gjykata e Tiranës vendosi të pushojë hetimin e nisur ndaj Emiliano Shullazit për akuzën e pastrimit të parave. I dënuari me 14 vite burg nga krimet e rënda si kreu i një grupi kriminal gjovënsish, dyshohej se kishte konsumuar këtë vepër teksa u bë pronar i një pjesë të ish hotel Volgës në Durrës. Sipas një dokumenti të siguruar nga A2CNN, me kërkesë të prokurorisë, hetimi për akuzën e pastrimit të parave u pushua edhe për biznesmenin Ylvi Beqa, personi që i premtoi 20% të ish Volgës Shullazit nëse ndihmonte në regjistrimin e kësaj prone. Biznesmeni është i njëjti që denoncoi Shullazin më vonë për gjovëdhënie dhe pasi u bë bashkëpunëtor i drejtësisë, dëshmoi kundër tij në gjykatë. Bashkë me Shullazin e Beqen, në hetimin e nisur në vitin 2018, prokuroria ka verifikuar edhe veprimet e 3 gjyqtarëve të gjykatës së Durrësit, Vladimir Skënderi, Dhurata Billo e Nduegjura, si edhe ish kryesekretares dhe kancelares së gjykatës. Ata dyshoheshin për shpërdorim të detyrës gjatë procedurës gjyqësore, në përfundim të së cilës gjykata urdhëronte hipotekën të regjistronte Volgën në favor të një prej pronarëve pretendent. Ky vendim është shpallur në kohën kur konflikti për pronësinë po shqyrtohej në gjykatën e lartë. Në vendimin e gjykatës për pushimin e hetimit, prokuroria pretendonte se në përfundim të të gjitha veprimeve hetimore, rezultonte se asnjë prej të dyshuarve nuk kishte konsumuar element të veprave penale për të cilat akuzohej. Gazetari ynë Armand Bajrami na informon më tepër mbi këtë çështje. Lidhemi me Mandin, atëherë Armand, ky vendim i gjykatës së Tiranës i lehtëson pozitat penale të Shullazit në këtë pikë? Vjoll Emiliano Shullazi është duke vuajtur një dënim me 14 vite burg dhënë nga gjykata e shkallës parë për krimet e rënda, fundin e vitit kaluar në përfundim të një gjykimi ku ai u gjet fajtor për disa raste gjobëvënie dhe në total gjithë grupi i tij u dënua me 55 vite burg. Por pushimi i kësaj akuze patjetër që lehtëson pozitën penale të Emiliano Shullazit, pasi kjo do të përkthehej nëse prokuroria do të kishte siguruar prova që të provonte bindjen dyshimet e saj fillestare mbi konsumimin e një vepre penale të pastrimit parave nga ana e Shullazit, ai mund të shkonte edhe pra është një vepër penale tjetër që do të rëndonte edhe me një dënim të mundshëm nëse ai do të konsiderohej apo do të provohej. Por në këtë rast, me gjitha veprimet e kryera nga ana e prokurorisë kryeqytetit, është provuar të paktën nga prokuroria ka rezultuar me gjitha veprimet hetimore të kryera, ku dua të theksoj që një nga personat e pyetur ka qenë edhe biznesmeni Ylvi Beqaj, personi që denoncoi Shullazin dhe rëndoi së tepërmi ose u bë faktori kyç për dënimin e tij në shkallën e parë. Mbas gjithë këtyre veprimeve hetimore të kryera nga prokuroria, rezultoi se nuk kishte element veprës penale, çka u reflektua më pas me një vendim fillimisht të prokurorisë për pushimin e hetimit dhe mandej me ndryshimet e procedurave ligjore,
ky nevojitet që ky vendim i prokurorisë të ligjërohet, të miratohet edhe në gjykatë, ashtu siç edhe ndodhi në fakt, prokuroria e Tiranës i kërkoi gjykatës të miratoj këtë vendim për pushimin e hetimit ndaj Emiliano Shullazit dhe gjithë personave të tjerë dyshuar. Biznesmeni Ylvi Beqa, aktualisht dëshmitar i mbrojtur i drejtësisë për shkak të bashkëpunimit të tij në procesin e drejtësisë shqiptare kundër Shullazit dhe po ashtu edhe për 3 gjyqtarët e gjykatës Durrësit dhe 2 zyrtarët të tjerë të gjykatës. Mirë të falenderoj, ishim Armand Bajramin. Dhjetra efektiv policie kanë marrë vrejtje pas publikimit të fotos së 26 vjeçarit e ekzekutuar Santiago Malko. Drejtoria e standardeve në policinë e shtetit ka lëshuar këto masa për efektivët të cilët kishin kërkuar të dhënat e Malkos në sistemin Teams, ndërkohë që nga krau tjetër, hetimet për zbardhjen e ngjarjes nuk kanë zbuluar asgjë për sa i përket ekzekutorëve. Në një kohë që hetimet për ekzekutimin mafios të Santiago Malkos kanë mbetur në vend numëro, policia duket se është më e shqetësuar për të mësuar se kush në radhët e saj nxjerr foto ose të dhëna nga ngjarja. Me dhjetra efektiv kanë marrë vërejtje nga drejtoria e standardeve, kjo për të vetmen arsye se kanë parë të dhënat e 26 vjeçarit në sistemin Teams. Pikërisht në këtë sistem, sipas drejtuesve të policisë, dyshohet se edhe ka dalë foto e cila u publikua në media. Një tjetër rast i ngjashëm për të cilët policia mori masa drastike deri në pezullim të 4 oficerëve, ishte edhe ngjarja e korrikut në Elbasan ku sekuestrua një arsenal armësh. Por pavarësisht kësaj, gjykata e cilësoi pezullimin si të paligjshëm, duke rikthyer në detyrë efektivët. Vetëm për gjatë gushtit, 7 persona kanë mbetur të vrarë, ndërsa 9 të tjerë të plagosur. Ngjarjet më të rënda janë ato kriminale dhe që të cilat kanë mbetur të pasbardhura. 2 javë para fillimit të shkollës, nis edhe shpërndarja e teksteve për nxënësit e arsimit fillor. Mësuesit kanë selektuar librat e papërdorshëm, kjo për shkak të shënimeve, dhe po ashtu kanë bërë gati dhe paketat e reja për nxënësit e klasave të para dhe të klasave të pesta. Nxënësit më të rritur sa kaq do i blejnë tekstet në libraritë që janë përcaktuar nga shkollat. Nis shpërndarja e librave falas dhe të përdorur për nxënësit e arsimit fillor. Tekstet e klasës së parë dhe të pestë të vit janë tërësisht të rinj, ndërsa mësuesit kujdestar kanë bërë gati paketat e librave për çdo nxënës të klasës. Të gjithë prindrit të njoftuan me afishat në këndet e njoftimit në shkollë, që shpërndarja fillonte sot në orën 10, në klasat 1 dhe 5 në shkollë, 2, 3, 4, po përsëri në fund të javës, po në ambientet e shkollës, ndërsa klasat 6 dhe 9 po shpërndahen tek libraria që është pranë shkollës. Librat tërësisht të ri marrin nxënësit e klasave të para dhe nxënësit e klasave të pesta, ndërsa nxënësit e klasave 2, 3 dhe 4 marrin një pjesë librash që janë përdorur një vit dhe pjesa tjetër vijnë të reja. Disa nga tekstet e përdorur të nxënësve të fillores nuk do të rihen në qarkullim. Pas vlerësimit të bërë nga mësuesit, ka rezultuar se gjua shqipe dhe matematikat janë të papërdorshme nga shënimet e shumta. Gjuhë matematika është pothuajse e papërdorshme më për arsye të cilësisë letrës, nuk mund të fshihet, ju e shihni, ai është fshirë, por nuk është fshirë totalisht. Dhe s'mund punojë në gramatik një fëmijë mbi një libër ku është punuar. Si prind si do të veproni? Do t'i blinit librat për fëmijët apo do t'i merrni të përdorur? Atëherë, për gjuhë matematikën, mbi të cilat mendoj që fëmijët e klasës parë dhe të pestë marrin bazat për gjithë vitet e shkollimit më mbrapa, do preferoja libra të rinj. Ndërsa për librat e tjerë nuk ka asnjë problem për të pasur libra si të librat e shkollës tonë që janë shumë të mbajtur mirë. Librat për nxënësit e fillores jepen në përdorim. Gjatë vitit nxënësit duhet punojnë vetëm me laps dhe në përfundim të shkollës i dorëzojnë të pastruar për të përdorur nga brezat pasardhës. Por prindrit që refuzojnë tekstet e përdorur për fëmijët e tyre mund t'i blejnë në libraritë e përcaktuara nga shkollat, ashtu siç funksionon për nxënësit më të rritur të arsimit 9 vjeçar dhe të mesëm. Në Kosovë, kreu i PDK-s Kadri Veseli ka prezantuar një plan me 10 pika kundër korrupsionit, i cili ndër të tjera synojnë që të mbaj larg listave zgjedhore personat me të dhëna kriminale. Ai u ka kërkuar të gjitha partive që ta nënshkruajnë. Një pak 10 pikësh për të luftuar korrupsionin. Propozimi vjen nga ish-kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli,
i cili u bën thirrje të gjitha partive politike që ta nënshkruajnë atë. Kryetari i PD-s sqaron se një prej pikave kryesore është që në listat e deputetëve të mos përfshihen personat me akuza për korrupsion dhe nepotizëm. Unë bëj thirrje të gjithë liderëve të partive që të nënshkruajnë këtë pakt për të dëshmuar se ka çështje për të cilat ne të gjithë bijem dakord dhe që janë më të mëdha se sa politikat e vogla dhe konfliktet personale. Një çështje e tillë është lufta kundër korrupsionit. I bindur se do të udhëheqë qeverinë e ardhshme, kryetari i PD-s premtoi se ajo do të jetë një qeveri pa akt akuza. Javët e fundit kam folur për luftën kundër korrupsionit. Listën e pastër që do të përfaqësojmë dhe qeverinë e ardhshme që unë do të drejtoj. Listë pa akt akuza dhe qeveri pa akt akuza. Veseli shtoi se fenomeni i korrupsionit po i dëmton marrëdhëniet e Kosovës me miqt. Rreth 1400 refugjat janë zhvendosur nga kampi i mbushur i Lesbosit drejt strukturave të përkohshme të Greqisë Veriore. Operacioni është pjesë e një plani më të gjerë të qeverisë për të lehtësuar barën në ishullin e Egjeut. Vion operacioni për pastrimin e kampit të mbushur të Morias në ishullin grek të Lesbosit. Në orën 8 të së martës, ania e dytë e nisur nga Lesbos me emigrantë dhe refugjat mbërriti në Selanik. Ky ishte grupi i dytë i një totali prej 1400 personash që u zhvendosën në strukturat të Greqisë Veriperëndimore. Nisma është pjesë e një plani më të gjerë të qeverisë për të lehtësuar barën në ishullin e pozicionuar në Egje, i cili ka regjistruar një fluks të madh ardhjesh nga brigjet turke. Vetëm në një ditë gjatë muajit gusht rreth 500 vetë zbarkuan në Lesbos nga Turqia, sipas të dhënave të rojes bregdetare greke. Pas mbërritjes me anije në kontinent, azilkërkuesit u transportuan me 10 autobus në strukturën e përkohshme të Nea Kavala, ku janë ngritur 200 tenda. Rreth 1000 emigrantë sipas Ministrisë për Mbrojtjen e Qytetarit do të vendosen atje, ndërsa të tjerë do të shpërndahen në zona rreth Greqisë Veriore. Për zhvendosjen e emigrantëve po ndihmon edhe organizata ndërkombëtare për migracionin. Rreth 70.000 refugjat dhe emigrant po qëndrojnë në Greqi, e për shkak të vonesave në procedurat e azilit dhe rishpërndarjes në vendet e tjera të BE-s, qendrat e pritjes janë të mbushur. Aktivistët kanë denoncuar shpesh kushtet e tmeshme në të cilat jetojnë emigrantët në përkampe. Uragani Dorian është stacionuar në ishujt Bahamas, ku po shkakton dëme katastrofike, të paktën 5 janë viktimat që janë konfirmuar, ndërkohë që më tepër se 13.000 banesa janë shkatruar. Uragani Dorian vazhdon të mbjellë shkatërim në ishujt Bahamas, duke i marrë jetën të paktën 5 personave. Kryeministri Habert Minis tha se viktimat ishin shënuar në ishujt veri lindor të Abakos, të cilat mbajtën edhe peshën më të madhe të stuhis. Sipas tij, uragani i dytë më i fuqishëm që ka goditur ndonjëherë Atlantikun vazhdon të jetë ekstremisht i rrezikshëm. Deri më tani policia ka konfirmuar 5 viktima në Abaco. Ekipe shpëtimit do të shkojnë në ishull sa më shpejt e jetë e mundur për një vlerësim të plot dhe identifikim të dëmeve. Jemi në mesin e një tragjedie historike. Ministri jashtëm tha se ka raportime për trupa në rrugët e Abakos, por kjo nuk është konfirmuar. Kryqi i kuq bëri të ditur se 13.000 banesa besohet të jenë dëmtuar apo shkatëruar. Pamjet të xhiruara në zonë treguan vërshimet e furishme të ujit, automjetet e përmbysura dhe pemët e rrëzuara. Raportohet për përmbytje masive dhe shumë familje të përfshira nga paniku u ngjitën në çatit e banesave për t'i shpëtuar ujit. Dorian është stuhia më rrezikshme që godet Bahamasin që kur kanë filluar të regjistrohen të dhënat, dhe sipas parashikimeve do të zhvendoset më vonë pranë Bregdetit lindor. Edhe pse është dobësuar në uragan të kategorisë së 4 nga 5 që ishte kur goditi ishullin, Dorian do të vazhdojë të jetë i fuqishëm përgjatë disa ditëve, me era deri në 240 km/h. Qendra kombëtare e uraganeve njoftoi se një devijim fare i vogël në rrugën e stuhis mund ta përplaste atë në Bregdetin lindor të Floridas, e cila që tani po përballet me dallgë, vdekje prurse dhe era të rrezikshme. Edhe pse shpresojnë që uragani të kursejë, banorët e Floridës thonë se janë përgatitur për më të keqen. Jemi gati, shtëpia ime ka qenë këtu që në 57-ën, prandaj jam gati. Më e keqja që mund të ndodhë janë përmbytjet. Nëse unë pas gjërat e mia do të blej të reja, nuk do të ftes.
Në Florida, Georgia, 2 Carolina dhe në Virginia është shpallur gjendja e emergjencës, janë mbyllur shkolla dhe janë evakuar mijëra vetë, janë anulluar gjithashtu 10 fluturime. 25 trupa janë gjetur në brigjet e Kalifornisë Jugore pas djegjes së një varke me zhytës. Mediat amerikane flasin për 9 të zhdukur, ndërsa 5 pjesëtarët e ekuipazhit mbijetuan. Zjarri ka nisur në orët e para të së hënës, kur varka ishte ankoruar pranë ishullit të Santa Cruz, rreth 145 kilometra në perëndim të Los Angeles. Shkaku i zjarrit ende nuk është i qartë. Autoritetet kanë sqaruar se 39 persona gjendeshin në bord kur kanë shpërthyer flakët e sipas raportimeve disa pasagjerë mund të kenë mbetur të bllokuar në pjesën e poshtme të mjetit lundrues. Ata që shpëtuan me shumë gjas kanë qenë duke fjetur në kabinën kryesore. Në Britani, qeveria e Boris Johnson ka humbur shumicën absolute në dhomën e komunëve, koalicioni mes konservatorëve dhe Partisë Demokratike Unioniste, shumica e të cilës ishte reduktuar në vetëm një vend, u braktis nga ish zëvendës sekretari Philip Lee, i cili u bashkua së kaq liberal-demokratëve të opozitës. Ndryshimi nuk sjell gjithsesi rrëzim automatik të qeverisë, për çka do të duhej një mocion mosbesimi. Lee u çua në mënyrë plateale në momentin që Johnson përmbante një fjalim në seancën e parë parlamentare pas pushimeve të verës, duke ulur pranë opozitës. Një sër deputetësh konservatorë janë rebeluar ndaj vendimit të kryeministrit për ta nxjerrë vendin nga Bashkimi Evropian në 31 tetor me apo pa një marrëveshje. Johnson ka kërcënuar që të shpallë zgjedhje të parakohshme nëse Dhoma e Komunëve do të përpiqet të bllokojë divorcin pa marrëveshje nëpërmjet një votimi. Kanceri po shkakton më tepër vdekje se sëmundjet e zemrës mes të rriturve të moshës mesme në vendet me të ardhurat të larta. Në rang global, problemet kardiovaskulare dhe ishemia vijojnë që të jenë shkaku kryesor i vdekjeve në këtë moshë, por shkencëtarët kanë zbuluar se banorët e shteteve të pasura të tilla si Suedia, Kanadaja apo Holanda kanë 2.5 herë më tepër gjasa për të vdekur nga kanceri. Ndërsa në vendet më të varfra sëmundjet e zemrës janë përgjegjëse për shumicën e vdekjeve të moshat e mesme. Studimi publikuar në revistën shkencore The Lancet bazohet tek një program kërkimor global i cili mori në shqyrtim jetët e 160.000 njerëzve mes vendeve mes viteve 2005 dhe 2016. Mosha mesatare e tyre në nisje të studimit ishte 50 vjeç. Flasim për sport. Shqipëria ka nisur përgatitjet me intensitet për ndeshjen e 7 shtatorit në fushën e Francës, por menjëherë trajneri i reja detyrohet që të përballet me problemet të cilat lidhen me gjendjen fizike të futbollistëve. Shqetësuese është situata e mesfushorit Ledian Memushaj dhe mbrojtësit Frederik Veseli. Problemet fizike vijnë si pasojë e ngarkesës në këtë fillim sezoni dhe të paktën paraprakisht në stafin kuqezi janë optimist se nuk bëhet fjalë për diçka serioze. Gjithsesi, Memushaj dhe Veseli do të jenë në monitorim të vijueshëm për të arritur më pas në konkluzionin nëse ata do të jenë në gjendje që të ndihmojnë Shqipërinë për sfidat e shtatorit në kualifikueset e Euro 2020 kundër Francës në transfert dhe ndaj Islandës në datën 10 shtator në Elbasan Arena. Është një ndeshje që luajmë kundër një kundërshtari shumë të mirë, siç s'është e rëndësishme të flasim për ata se dihen, luajnë ekipe shumë të mira. Ata që do luajnë të japin maksimumin edhe të marrim një rezultat pozitiv, sepse luajmë, siç e thash më parë, luajmë kundër kampionëve të botës, si është Franca. Edhe ata që janë në stolë, ata luajnë ekipe shumë të mëdha, se kam problem, besoj, por Franca ka një ekip shumë të mirë edhe ne duhet të japim maksimumin. Edhe të lëm fushës rezultatin. Nuk është mirë të flasësh do fitojmë ose do humbim, kupton? Ajo dihet me kë luajmë ne dhe çfarë duhet bëjmë. Është një kënaqësi për mua që jam këtu dhe kam pritur të ditën shumë gjatë. Tash ka ardhur edhe do jap gjitha çka kam për të ndihmuar. Vitet e fundit nuk e kisha në mendje që mund të vi kjo dita, po këto 2 vitet e fundit që kam pasur të shoh futboll më kanë ecë shumë mirë me ekipin tim në Gjermani dhe tash i luajnë në Bundesliga parë në Gjermani edhe normalisht po luajnë Bundesliga parë është në rregull po komunohesh.
Elsejt Hysaj mund të ishte bashkuar Juventusit gjatë merkatos verës. Pista ishte konkrete, duke njohur edhe marrëdhënien e yllit shqiptar me trajnerin Sari. Kampionët e Italisë ishin gati që ta ofronin mbrojtësin, por pengesa kryesore lidhej me pretendimet ekonomike të Napolit, që nuk pranonte ta humbte kuqeziun nën vlerë. Konfirmimi vjen nga menaxheri i Hysajt, sipas të cilit arsyeja e parë lidhej me mungesën e akordit ekonomik mes klubeve. Më tej Juventusi ka ofruar Danilon nga Manchester City si pjesë e marrëveshjes për shitjen e Cancelos dhe kjo i mbylli përfundimisht edhe shanset për kalimin të Bardezint. Seria A ka regjistruar këtë vit merkaton më të shtrenjtë të gjitha kohërave. Shifrat flasin për 1.2 miliard euro, duke thyer rekordin e verës së kaluar, ku bëi mundur kalimi i Cristiano Ronaldos te Juventus, e ndërsa 20 klubet italiane kanë shpenzuar në total 1 miliard e 120 milion euro. 5 vite më parë në kampionatin italian u investuan vetëm 400 milion euro në blerjen e lojtarëve. Futbolli italian ka reduktuar ndjeshëm diferencat me atë që vitet e fundit është konsideruar i paarritshëm me kampionatin anglez. Nëse Premier League mban rekord me 1.55 miliard euro, shpenzime dhe La Liga renditet e dyta me 1.32 miliard, Seria A qëndron në vendin e tretë. Bundesliga Gjermane dhe Liga On në Francë nuk e kalojnë shifrën e 750 milion eurove në merkato. Në vijim, kolegja Tanja Porja në një me parashikimin e motit. Përshëndetje të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Shqipëria do të mbetet me kthjellime dhe vranësira, por vranësira më të dobta, sërish në orën pasdites. Kemi zhvillim të vranësirave dhe krijohet mundësia për rrebeshe afatshkurtra shiu, kryesisht në zonat jugore dhe në zonat lindore. Më pak të rrezikuara janë veriu dhe qendra e territorit. Për sa i përket vlerave termike, nesër sërish kemi një ulje të lehtë të temperaturave, kjo në zonat perëndimore ku maksimumi vjon të jetë rreth 30 gradë Celsius, rënja më e ndjeshme do të jetë në veri dhe zonat veri lindore ku maksimumet do të ulen në 20 apo 23 gradë Celsius, theksojmë Pukën, Hasin, Kuksin dhe zonën e Peshkopis. Për sa i përket kontinentit evropian për ditën e nesërme, vijon Europa kryesisht e kthjellë në pjesën më të madhe të saj, por do të kemi rrebeshje të përkohshme shiu sërish në zonat e mesdheu qendror dhe pjesërisht në Ballkan. Megjithatë, gjatë mesditës kemi një sistem të fuqishëm me vranësira i cili afrohet brigjeve perëndimore dhe më pak veriu të Europës, i cili do të sjellë vranësira shumë të dëndura dhe rreshje intensive shiu. Për sa i përket temperaturave, do të ketë një rënje të ndjeshme të temperaturave pikërisht në perëndim dhe në veri, ku kemi dhe sistemin e fuqishëm të vranësirave, ndërkohë kemi një rënje më të lehtë të temperaturave në zonat qendrore dhe juglindore të kontinentit. Europa jugore mbetet sërish me maksimume deri në 36 gradë Celsius, kjo në Gadishullin Iberik. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Ishte ky informacioni i fundit i përgatitur për këtë edicion, ne ju sjellim edhe një herë në vëmendje zhvillimet kryesore. Majoranca miraton planin hetimor për shkarkimin e Metës, reagon kreu i shtetit, propaganda antipresident nuk e zgjidh krizën, thot Meta. Komisioni i Ekonomisë rrëzoi 4 ligjet që Meta i ktheu për rishqyrtim në kuvend. Të tjerë, kryebashkiak socialist pritet të bie në rrjetën e dekriminalizimit me të cilën opozita po punon prej disa javësh, nënkryetari demokrat Spaho paralajmëron rikthimin e protestave. Gjykata e Tiranës pushon hetimin ndaj Emiliano Shullazit për akuzën e pastrimit të parave lidhur me rastin e ish hotel Volgës në Durrës. Hetimi është pushuar edhe për biznesmenin Beqa dhe 3 gjyqtar të Durrësit, pasi nuk janë provuar akuzat. Viktima dhe shkatërime katastrofike nga uragani Doria në Bahamas, autoritetet paralajmërojnë se stuhia do të vijojë të mbetet ekstremisht e rrezikshme edhe në ditët në vazhdim. Rastet e tumoreve po te i kalojnë sëmundjet e zemrës si shkaktari kryesor i vdekjeve në botë, sipas një studimi të ri. Në vendet me të ardhurat të larta, kanceri po vret 2 fish më tepër njerëz te popullsia e moshës së mesme. I rikthyer si protagonist në kombëtare, Odise Roshi ëndërron një rezultat pozitiv në Francë, ndërsa për Klaus Gjasulën, grumbullimi me fanelën kuqezi është një ëndër që realizohet pas aktivizimit në Bundesligën gjermane.
A2cnn.com është faqja jonë e internetit ku ju mund të merrni të tjera informacione mbi zhvillimet më të fundit. Ne kemi ardhur në fund dhe bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit dhe natë më mirë.